Dalja e dhëmbëve të qumshit fillon në muajt e 6-7, dalin inciziva qëndror të poshtëm apo dhëmbë të parë qëndrore të poshtëm. Kjo nuk do të thotë që gjithmonë ndodhë të se cili fëmi në muajnë e 6-7, ka rase që fëmiju edhe lindë me dhëmbë, por ka raste që i shtyhet pak kjo dalje në muajt pak më vonë, në muajin e 8-9, që nuk do të jetë shqetësuese. Pastaj kështu çdo herë, çdo muaj fillojnë të dalin dhëmbë të tjerë derisa të mbushet zgavra e gojës me dhëmbë, ku numri i të cileve është 20 gjithsej. Domethënë dhëmbë të qumshit janë 20. Nuk duhet të bëhet pastrimi me brush në këtë moshë, pasi që ende fëmiu nuk mund të pranoj këtë teknik larjes e dhëmbëve. Pastrimi duhet të bëhet me gaz, me një gaz sterile, cila mund të zbutet në qaj kamomil të ftoft, ose në ujë të vakt, dhe të i pastrohet zgavra ulale, lehtësisht dhe butësisht pa e penguar dhe pashkaktuar ndo një vjedhje ose refleks tjetër. Është e rëndësishme që dhëmbët e qumshit të qëndrojnë sa më gjatë në gojë, në mënyrë sepse këta janë udhërrëfys për dhëmbët e përhershëm, janë tregojnë ruajnë hapësirën e dhëmbëve të përhershëm, në mënyrë që kur fillojnë të dalin dhëmbët e përhershëm të kenë një rrugë sa më të drejtë, që në të ardhmen mos kemi probleme të për mbajtjen e aparateve ortodontike apo ndonjë intervenim kirurgjik. Kjo është e rëndësishme që dhëmbët e qumshit të mbahen sa më gjatë në gojë, e kjo arrihet vetëm me një higjienë të mirë orale, me vizita çdo 6 muaj të stomatologu. Kështu që ju kisha preferu që fëmijëve në këtë moshë të ju japet pak më shumë ushqime më të forta, si karota, molla, të cilat e bëjnë një farë mënyre edhe zhvillimin muskulaturës gojës, po ashtu edhe formojnë që aparatin mbështetës i dhëmbët të formohet më mirë dhe të hinë në funksion të gjitha ato ligamentet të cilat bëjnë përtypjen dhe bluarje në ushqimit. Po ashtu krijohet në këtë rast me konsumimin e ushqime të forta edhe një vet pastrim i dhëmbëve, pasi që mënjanohet një plak dental i cili krijohet aty. Kurse ushqimet e buta kanë prirje me u depozitu në dhëmbë që të ngjiten dhe mandej aty të krijohen zgavra të kariotike.